Dokumentet që posedon revista online italiane Planeti Italia tregojnë se në vitin 2016 të paktën 1300 kontener me 22 ton mbetje kimike secili të destinuara zyrtarisht për të shkarkuar në Dresla të Maqedonisë nuk e kanë kaluar kufirin, por duke ju referuar sërish kësaj media, këto mbetje të rrezikshme janë shkarkuar në portin e Durrësit në Shqipëri, ku kanë bërritur manie tregtare të kompanive të mëdha. Komunat e Barit menduan se e gjetën një zgjedhje për azgjesimin e mbetjeve për te Adriatikut, pasi në shkurt të vitit 2016 nënshkruan një marrëveshje për kalimin ndërkufitar të mbeturinave të tyre drejt Maqedonisë. Por kjo nuk u zbatua asnjëherë, pasi Maqedonia nuk pranoi që këto mbetje të futeshin për t'u azgjesuar në territorin e saj, duke e lënë pezull marrëveshjen e nënshkruar midis një impianti në Bari dhe një impianti përpunues në Dresla. Atëherë pikpyetja që ngrenë komunat lidhur me 1300 kontenierët është: ku përfunduan ata? Media italiane pretendon se disponon dokumenta që vërtetojnë se ato janë futur në Shqipëri dhe ngrenë dyshimin se ato kanë rënë në duar të mafias shqiptaro-italiane. Kjo është pjesa e dytë e investigimit të publikuar në revistën italiane Planeta Italia. Më herët, kjo media publikoi një artikull duke hedhur dyshimin se 1300 kontener me mbetje të rrezikshme me destinacion nga Italia në Maqedoni janë zhdukur në Shqipëri. Madje ata aludojnë se kjo zhdukje ka qenë edhe arsye e vizitës së kreut italian të antimafias në Shqipëri. Prokuroria shqiptare zyrtarisht mohon të ketë një hetim të këtij lloji me palën italiane. Edhe Endri Fuga, drejtori i komunikimit pranë kryeministrit, mbajti të njëjtin qendrim. E ndërkohë që akuzat vazhdojnë presionin ndaj qeverisë së shtuar, duke kërkuar të publikojë dokumentacionin e hyrjedaljes së këtyre kontenerëve nga porti i Durrësit në pikën kufitare të qafthanës.